Jam këtu miq të dashur të Prizreni MusicFest me Lindritin, konkurrent i këtij festivali. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Kënga jote pjesëmarrëse këtu në Prizreni MusicFest titullohet? Kënga ime titullohet Zemra më çon me lot. Është një këngë shumë diellë se përcjell emocione, domethënë përcjell disa nota të cilat në fakt mund të dukeshin për disa nga pjesa e televizionit që të ndjek shumë hidhëruese, sikur ke përjetuar një histori të dhimbshme. Çfarë ke dashur të thuash ti me këtë këngë? Me këtë këngë kam dashur të them që janë shumë rinia e dashuruar, edhe vuan shumë, edhe kam vendosur ta shkruaj një tekst kështu bashkë me shokun tim. Dhe kam bërë zemra më qanë me lot. Kush ka punuar me tekstin, me këngën, me muzikën në tërsi gjitha këto? Më tërgo pak më në detaje. Ideën e kam dhënë une, Lyric Master ka qenë produksion jem. Tekstin e ka shkruar ashtu bashkëpunim edhe një shokë i Miram Kukaj, cili quhet. E kështu. Si është Lindriti në jetën në përditshme ose më saktë në kohën e lirë? Çfarë i dedikohesh ti? Ndonjë sporti, ndonjë hobi të preferuar apo thjesht muzikës? Në kohën e lirë mirëm me muzikë, kështu me sport, këtë ka pash. Duke qenë se je edhe një këngëtar i ri në moshë, në fazën tënde më të mirë krijuese në hapat e parë, domethënë për të hyrë në skenën muzikore tashmë zyrtarisht, çfarë mendon domethënë të bësh në të ardhmen? Nuk e di, ti përkushtosh muzikës apo ndonjë profesion tjetër? Çfarë ke bërë në plan? Tash në varet prej publikut son për kë. Unë tash jam në fillim të muzikës dhe publiku vendos për mua. Mendoj që me muzikë më mirë. Duke përmendur kështu, duke i referuar publikut, si mendon se do të pritet kënga me kritika pozitive, negative, mendon se do të votohet apo jo? Mendoj që do të votohet, si do të jetë. Faleminderit për të mirët dhe të këqijat të publikut. Një përshëndetje për gjithë ata që po të ndjekin në televizionin Opinion dhe në televizionin Tema. Përshëndes ata cilët më përkrahin, ju faleminderit shumë për dëgjim të këndshëm. Miq të dashur, ishim me Lindritin këtu në Prizreni MusicFest në bllokun e intervistave për të votuar këtë këngëtar. Shkruani PMF vend bosh emrin Lindrit dhe mesazhin dërgojini në 55 666. Ne ju lëmë në vijim të intervistës.